Kryeministri, Kajo Karafili, 370 nizenës dhe fëmi në parashkollor, 15 klasa, një palestër, dhe nga anë arkitekturës funksionalitetit, është nga shkollat më të bukura. Dhe Dhe 15 klasa, 3 laboratorë, një palestër, laborator fizike, kimie, biologie, janë të inkastruar në këtë ndërtesë. 3.000 metra pator. Dhe është një adhurat në bashkolla jonë, për mundën shkollë, një shumë të falenderuas për të... Falenderi që Një vit nga rënë e tërmeti, janë morë 150 vit të tratashu për të ndërkuar të shkollë zotë i kërmënisën nga dita parë që është bërë demolimi i saj. Në si që jemi zotuar për një vit, brënda këtë vitit, kjo shkollë të ishte e përfunduar dhe jemi jemi të sot një shkollë të përfunduar që do të presin të 370 në zonës. E keni qëtë të flamurin Gjermona. Po, më shkamur në Gjermon, në shi aksë, dhe në Gjermaninë. Shkamur në Gjermon, bra, se janë të fost e Gjermonit, të gjithë. E Niko. E Niko. E qikë Brazil, për Brazil e shkëtë ke katër rrugë. Dhe klasët janë përshkallë si pas për kërkullës e ministrisë e shqenëzitës. Super. Super. Nga si në ministrës dhe stëjtë? Nga si në ministrës dhe stëjtë? Kopsi ka hyrë në gëndërë. Dhe është palestra. U brejtut për ishe e në shoshët që duhesh në brejtut? Thank you.
E kemi bërë atë, kemi fillu ta bëjmë atë në edhe botusit. Sa për e kemi filluar? Qipë pas të saj gjithi këtë atyre? Marim për botusit dhe gjithë të libra që i kanë në... ...dibrim donacionë për shkohet të rejë. Si të bërë të rejë, sa në pasë të rejë. Sa shkolla kemi që jarë, nështë? Edhe 2 shkolla. 16 të atoj që brëndër sa jarë dhe dhe shkolla nën vjeqare, gjithë e prezveni, pas në kërtim është shkolla këtë që ka figurë në bashkinë e Shijadu dhe ajo të zhërë të mbarët brëndër në e të në. Po do që e meritojnë shtë qërë. Radhë më të njërën. Që mërëuën. Së kemi mundësit të themi prapë në ato moshë që të rinë në shkollë këtu, për të pak të në tjërët. A kemi lënë gjurë më tjash dhe për ju është mirë dëshë. Tak zonë. Zotë mirë. Njerë.